përshëndetje të dashëm në zëndës. Nga lënda e gjuhe Shqipe për klasën e gjashtë, në orën e kaluar mësuam për tregimin për shkacenit të tajar hatipit, nërsa sot do të mësojmë romanin Shpela e Piratve nga autor Petro Marko. Rezultatet e të nëzënit për orën mësimore. Tregon se qështë romani, dalon personajët e romanit, komenton për mbajtjen e veprës. Fjalët kyç, shpellë, fëmijë, pirat. Burimet, shpella e piratëve, gjuarshipe 6. Romani. Romani është lloji më i gjatë i gjinisë epike. Është forma më e gjerë dhe më e ndërlikuar e krijimit letrar në prozë. Shkrimtari krijon një radhë të ngjarjeve, të personajëve të përshkrimeve duke pasqyruar një periud të saktuar shoqërore. Si pas tematikes, lojet e romanit janë, romani historik, avanturist, shoqëror, naturalist, psikologik, satiriko-humoristik, përfëmi, didaktik, pedagogjik, e tjerë. Petro Marko Petro Marko lindi në fshatin dhërmi të Himarës. Qukur ishte në zëndës bashkëpunoj me shtypin e kohës. Petro Marko dalohet për një krim të arritë të pasur si poet, prozator, publicist. Për mendimet e ti demokratike, a i përjetoj vite të rënda në burgjet e regjimit komunist. Me gjithë se pati një jetë të vështirë, vej për e ti rëzaton nga humanizmi dhe dashuria njërzore shkroj vepra të shonta, si për të rritur, ashtu edhe për fëmi. Më te për la si prozator. Disa nga veprat e ti më të një janë. Hasta la vista, qyteti fundit, nata e ustikës, shpela e piratve, stina e armve, horizont. Shpela e piratve Shpela e piratve është roman i qmuar për fëmi i lojt avanturistik. Ky konsiderohet në dhe romanet më të bukra të letërsi shqipe për fëmi. është shkruar me një stil të bukur letrar dhe si i til është mjaft edukativ. Temë kryesore romanit është zbolimi shpeles së piratve nga ekspedita e pionerve, kyrja në të dhe balafacimi me shumë shka të qudeqme e të rëzikshme. Së bashku me këtejmë, gërshetohen edhe tema të tjera. Në përmet romanit, kryot imaginata për vetërsin dhe historin e popullet tonë. Vojtjet e parreshtorat të, parreshtora të popullësis bregdetare nga piratritë të ndryshme dhe nga pushtues të ndryshem, por një kësisht edhe qëndres e vazhdushme për ti mundur të huajt si grabiqar të tokave e të pasurisë të popullet tonë. Populli ju në bregdetarë, gjatë gjithë historisë dhejre në mes jetë ka vuajtur shumë nga grabitje të piratëve të detit, të cilit slinin gjë pa plashkitor. Kjo idej del nga vetë romanën Kras e. Krasë kësaj shquet edhe trimrija e burrave të paepur e burrave shqiptarë, të cilit shpesh ditërojnë të rohën armët dhe të qëndrojnë herëjokisht në mbrojtje të adhejut, pasuris e liris së tyre nga grabiqarë e pushtues të ndrëshëm. Piratët bënin kërdii, ata ishin shumë të vështirë. Në popull, ata queshin bajloz të zinë. I një urishte, pirati ka pëdën me emrin Rusman el Namsuri. Ndonë se ishte shumë i vështirë, kë mundet nga kapedani shqiptar i Baba. Bajlozët pështojnë toka shqiptare, vjedhin, shkretojnë, por në fund munden nga të shqiptarë. Shkrimtari në ka dhen edhe tabla të mrekullushme të heroizmet e të qëndresës së popullet tonë kunder bajlozve të detit. Del ideja se shqiptari për mbrojtjën e adhevët, liri se nderit komtar, flion gjithë shka. Si shdo të shenë edhe vetë, ekspodita organizohet nga pionier të guzim shumë. Ata me guzim më të manë ndërmarin ekspediten për të hyrë në shpillën e piratëve dhe për të zbuluar fshesit e saj. Gjatë hyrës në shpillë balafacohen me loj-loj rëzicish, por kjo si trenda ta është viti 1999 dhe pionerit zbulojnë libri në matë të historisë së popëllëton dhe qëndresis kondër piratëve. Personajët e romanit Nikodabo përfatësën personajën e rritur që o tregon fëmive për mes gojdanave epizodet të ndryshme të jetës shqiptare. Loloja është kryetari që jep urdhra vendime të cilat fëmijet i zbatojnë. është një fëmi i shkathët i zgjuar. Iliri është një fëmi i kureshtar, i shkathët, i menqër dhe vepron me zgjuarësi e të lulja është motra e lirit. Ajo edhe pse vogël në mosh ka dëshirë të zboloj të panjorën, rëzikun duke i ndjekur fëmijet hap pas hapi në aventurat e tyre. Jani është një fëmi kureshtar, por edhe frikacak dhe i ndrojtor. Romani është ndarë në 5 pjesë dhe se cila pjesë është me interesante së tjetra. Pra ndaj, vlen të ledzohet me vëmendje nga ju në zëndës të dashur. Të dashur në zëndës, kjo ishte njësia mësimore për ditën e satme. Faliminderit e miru pafshim.